Rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues, do të flasim sot për një aktivitet që organizohet në Prishtinë, është në fakt tyreza që është quajtur avancimi i drejtësisë penale në mbrojtjen e të drejtave të njerëzit dhe konkretisht do të flitet për personat e privuar nga liria dhe për të drejtat që ndonjëherë u shkilin atyre gjatë kohës sa janë në paraburgim ose në vuajtje të dënimit. Jam këtu me Alban Muriqin, menaxherin e projektit nga Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, që e kanë bërë edhe një analizë dhe e organizojnë edhe këtë tyrezë në ditën e sotme me panelist të institucioneve, apo jo, me përgjegjës të institucioneve edhe shumë mysafirë të tjerë. Mëngjesit, mirë se erdhët, Alban. Faleminderit, mëngjesit. Atë flasim fillimisht edhe për aktivitetin, më pas elaborojmë shumë më tepër edhe rreth hulumtimit që keni bërë, edhe është një analizë hulumtim në baza vjetore, apo jo, që ju e bëni për ta dokumentuar atë që edhe e konstatoni sot në këtë tyrezë. Po në fakt, cila është ideja e tyrezës e gjithë aktivitetit? Po, faleminderit fillimisht për ftesën dhe këtë mundësi. Në fakt, sot ne organizojmë një tyrezë diskutimi me sistemin gjyqësor, prokurorial dhe policinë e Kosovës, pasi këta janë aktorët kryesorë në fushën e zbatimit të ligjit për personat e privuar nga liria. Personat e privuar nga liria ne quajmë gjithë ata, domethënë që kanë një vendim gjyqësor dhe janë të mbyllur ose të burgosur, dhe ka domethënë gjithmonë kërkesa dhe nevoja që të ketë më shumë vëmendje ndaj respektimit të drejtave të njerëzit në këto vende. Dhe kjo është domethënë një dokuri, një fenomen mbar botëror jo vetëm në Kosovë, ku më së shumti shkelin të drejtat e personave të privuar nga liria. Ideja e kësaj tyreze ka ardhur si rezultat i bashkëpunimit me Këshillin Gjyqësor të Kosovës dhe Shërbimit Korrektues të Kosovës. Për vite, domethënë, Qendra Kosovare për Rehabilitimin e Mbijetuarve të Torturës i monitoron zbatimin të drejtave të njerëzit në këto vende, trajtimin e tyre, respektin ndaj ligjit që i bajnë autoritetet për to, kushtet dhe nga viti 2015 kemi filluar të monitorojmë edhe paraburgimin, duke parë se ka shumë, domethënë, nevojë që paraburgimi të përdoret sa më pak nga sistemi gjyqësor i Kosovës, për shkak se i ka kushtuar shumë buxhetit të Kosovës dhe dëmeve familjare, ekonomike, materiale dhe gjithandej të individëve që mbahen. Kur jemi të paraburgimit, domethënë ne jemi prapa me reformat në zbatimin e paraburgimit, zbatimin efikas të tij, për faktin se edhe vendet rajon më gjatë të Evropës janë shumë më larg, kanë bërë shumë reforma ose progres në këtë drejtim. Ne duhet përmendim këtë një fakt se Këshilli Gjyqësor i Kosovës, që ndon buxhet nga buxheti konsoliduar i Kosovës, diku 400.000 euro në vit, vitin e fundit, për paraburgimin e paligjshëm. Domethënë kur këta persona që janë mbajtur, ne kemi këto në supozimin e pafajësisë dhe të rrezikimit të shkeljes së të drejtave të njerëzit, siç është e drejta për jetë, liri dhe siguri, si dhe ndalimi i torturës. Po ju thoni që është edhe shkelje të drejtave të njerëzit nëse paraburgimi zgjat, apo jo, që ndodhet në disa raste, ndoshta edhe me vite, apo jo. 6 vite, 7 vite. Deri në 6-7 vite. Po, madje në një rast së fundi kemi gjetur me 11 vite, që është rast shumë i paprecedent. Ne kemi çuar edhe para shtesën në gjykatën kushtetuese të Kosovës, mirë po nuk kanë vendosur, pjesërisht kanë vendosur në favor, duke i lënë diskrecion domethënë gjykatave që të vendosin. Ne duhet kuptojmë se legjislacioni ynë i ka miratuar ose i ka përfaqësuar vlerat evropiane të drejtave të njerëzit. Në këtë kuptim, edhe gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit dhe konventin evropian të drejtave të njerëzit janë pjesë përversës dhe aplikohen në mënyrë direkte. A ndonim te kjo pak, po fal. Po ç'a ndodh me këtë person që mbahet 6 vjet, 7 vjet aty, 11 vjet ndoshta në atë rastin që përmendet që është skandaloz, edhe ç'a ndodh më pas? Edhe në fund ai deri pa fajshëm. Kush e kompenzon ato 11 vjet të jetë? Nuk ka asnjë reparacion, asnjë kompenzim apo rehabilitim që i kompenzon gjitha të vujtjet dënimit nëse është i pafajshëm. Po jo në çdo rast këta persona dalin të pafajshëm. Në shumë raste po ata domethënë gjenden fajtor nga drejtësia dhe ndëshkohen me sanksione penale. Mirë po, e keqja është se gjatë kësaj kohe njerëzit privohen nga e drejta e punës, nga kontakti me familjen, janë ambiente shumë të ngushta, domethënë ka pasur raste me mbipopullim, ku ka pasur vende të pakta për këta paraburgosur, sot është pak më mirë, pasi Shërbimi Korrektues ka ndërtuar shumë institucione, objekte, domethënë janë liruar vende, mirë po paraburgimi në vetvete është shumë i rëndë për faktin se njeriu privohet nga liria dhe shumë drejta që lidhen me pamundësinë e lëvizjes së individëve. Po nuk ka ndonjë kompenzim edhe materiale apo jo, për shembull? Ka kompenzim material. Ka kompenzim? Është i paraparë për shembull? Është i paraparë me rregulla të veçanta, Këshilli Gjyqësor domethënë i shpaguan këta që dalin të pafajshëm, domethënë pas një vendimi gjyqësor dhe lirohen. Mirë, po këto janë shumë të larta për buxhetin simbolik të Kosovës. Shumë të larta? Shumë të larta. Çfarë shumë janë? Po se janë për shembull në total për të gjithë paraburgosurit ose të ndaluarit pa faj që janë gjetur, para 2 viteve ka paguar Këshilli Gjyqësor rreth gjysmë milioni euro, që është një shumë e lartë. Edhe në popullsinë e burgjeve, paraburgimi është shumë i madh në masën e popullsisë, diku rreth 38 ose 40%.
Shumë logjike do të ishte që me ato gjysmë milion euro të angazhonin gjykatës dhe të trajtonin rastin. Të angazhonin gjykatës, prokuror, shërbime sociale ku ata do të vlerësonin më mirë paraburgimin, po edhe në ekzekutimin e sanksioneve penale do të investonin më shumë në trajnimin e stafit dhe në ngritjen e kapaciteteve, sidomos për punë. Në shërbimin korrektues nuk ka aktivitete të punës, nuk ka aktivitete rehabilituese, domethënë mungojnë shumë pak. Mungojnë shumë këto aktivitete. Po nëse flasim për standardet ndërkombëtare për shembull, sa do të ishte normale një pritje për një të paraburgosur për shembull? Nëse flasim për standardet evropiane, standardet që aplikojmë ne dhe duhet të aplikojnë gjykatat është sipas kushtetutës, paraburgimi nuk mund të kalojë në asnjë rast, domethënë 5 vite. Për faktin se nuk mund të arsyetohet me asnjë rrethon nëse një i paraburgosur është mbajtur mbi 5 vite. Domethënë është maksimumi i mbajtjes. Ndërsa nëse edhe mas 5 vjetësh për shembull nuk ka informacione të bollshme për ta trajtuar si rast? Po i paraburgosur me garancione, me verifikim të informatave në bashkëpunim me gjithë mekanizmat shtetëror mund të konfirmojnë se i paraburgosur për shembull do të paraqitet në polici. Do të vujë arrestin shtëpiak, është një masë alternative. Mund të ofrohet një masë për mosafrimin e një personi së vendit të caktuar. Më thonë është një listë e gjerë e masave alternative, të cilat shumë pak zbatohen. Ndërsa paraburgimi është masë e fundit. Dhe duhet të arsyetohet në çdo rast me të gjitha mjetet dhe të gjitha mundësitë. Edhe një herë të shumë ose mbeti me kjo pjesë. Ta zëm për një muaj, a janë shuma mujore, ta zëm nëse një i dikush pas 5 vjetësh deli pa fajshëm, a është shuma mujore, sa duhet të ndahet atij, është përcaktuar shuma mujore apo në bazë ditore? Për ditë. Bazë ditore. Pas sa kohë është paraburgimi fillon të llogaritet kjo? A menjëherë? Që nga dita po është një procedurë, duhet bëhet një kërkesë përmes gjykatës, përmes këshillit gjyqësor, është një procedurë. Kjo po secila ditë e kaluar aty paguhet mandej. Duhet të shpaguhet, në bazë të asaj. Kompenzohet po. Flasim pak edhe për raste tjera, se ju e keni temë trajtimi edhe keq trajtimin e të paraburgosurve, por edhe të burgosurve, apo edhe të atyre që janë të dënuar dhe nevojtje të dënimit, dhe keni bërë një analizë, një rrëmtim në të gjitha qendrat korrektuesa, çu kështu? Po. Burgjet, qendra korrektuese. Edhe si e kemi situatën? Po, realisht situata me trajtimin e personat privuar nga liria nuk është aq e mirë. Ka pasur disa përparime, zhvillime, mirë po mbetet ende shumë për të bërë në këtë drejtim. Dhe ne si organizat kemi bërë edhe hulumtime dhe kemi parë se trendet e këtij fenomeni as pak të mirë, ndoshta nuk janë në zhvillim mirë, po janë gjithsesi deri diku të avancuara. Kemi keq trajtim, kemi raste keq trajtimi nga autoritetet policore, qoftë në dhomat e ndalimit, nga autoritetet korrektuese, domethënë gardianët ose stafi korrektues që është aty. Kemi raste, domethënë kemi fokusuar disa kemi përfaqësuar për gjykata, kemi bërë letra mbështetëse për sistemin gjyqësor, duke ofruar praktikat më të mira nga gjykata evropiane dhe standardet ndërkombëtare të drejtësisë. Edhe her pas here janë përgjigjur edhe pozitivisht, mirë po ekziston vlerësimi i përgjithshëm se këta persona mund trajtohen më mirë. Stafi korrektues duhet të trajnohet më shumë në zbatimin e rregullave dhe sidomos trajnime në perspektivën e drejtave të njerëzit. Po në disa prej qendrave korrektuese ka edhe ushtrim dhunë apo jo? Po ka. Ndaj të burgosurve, ndaj atyre që sidomos janë nevojë të dënimit. Në Dubrovë, qendër më e madhe me rreth 900 të dënuar, ka pasur në burgun e sigurisë lartë, edhe në qendrën korrektuese në Lipjan. Domethënë është një fenomen që është i pranishëm në shërbimin korrektues, ku më shumë e ku më pak. A mund të flasim me shifra për shembull në këtë vetë ose nuk e di për kur I keni shifra të dhënat dhe sa janë shqetësuese në fakt ato të dhëna. Edhe nëse mund ta bëjmë krahasimin nga vitin e vet nga një periudhë tjetër. Ne marrim vazhdimisht ankesa ose pohime si quajmë ne për keq trajtim ose trajtim jo të duhur. Edhe këto ndoshta me numra shkojnë deri në 15-20 aq sa identifikojmë ne. Po sigurisht ka më shumë brenda vitit e të cilat ne nuk mund të shkojmë ose të shohim se cili. Po si vjen informata drejt ju? Ne informatat I marrim përmes vetë të dënuarve, kur shkojmë në vizita monitoruese, shkojmë rregullisht, domethënë rreth 25 vizita në vit I bëjmë, vizita tematike ose vizita të rastit I bëjmë, kur ka ndonjë grevë, ndonjë problem, ndonjë incident. Mirë po është një handicap se ne duhet të paralajmërojmë vizitat dhe duhet të shkojmë mas 24 orë, domethënë pas paralajmërimit. Ne gjithmonë avokojmë dhe punojmë shumë që t'i bindim autoritetet se ato duhet të kenë mekanizma të brendshëm që t'i luftojnë këto dukuri, që të mos ketë gjithmonë nevojë për mekanizma të jashtë monitorues. Është edhe institucioni I avokatit të popullit, është edhe Komiteja, ka disa organizata që monitorojnë, mirë po ne interesohemi që të vendosen procedura dhe mekanizma të brendshme, të qëndrueshme edhe vetë stafi, drejtoria, menaxhmenti të zgjidhin këto probleme dhe të mos presin gjithmonë nga organizatat monitoruese. Domethënë se ata janë të thirrur dhe mekanizmat ekzistojnë
Procedurat janë të vendosura, thjesht duhet t'i zbatojnë. Po çka quhet keq trajtim ose dhunë? Është edhe dhuna psiqike për shembull që mund të bëhet Dhuna atyre? psiqike është një dhunë shumë e rëndë dhe shkon domethënë në termin e të torturës shumë lehtë, dhuna fizike dhe dhuna psiqike. Te tortura duhet përmbushet një varg i karakteristikave ose kushteve për të quajtur ose konsideruar një rast si torturë. Ndërsa keq trajtimet, trajtimi jo njerëzor, degradues dhe poshtrues, janë forma tjera më të lehta, të cilat ndodhin dhe i hasim edhe në sistemin tonë korrektues. Nëse një trajtim nuk është i mirë në kuptimin neglizhent, nuk realizohen domethënë kërkesat dhe ankesat, nuk merren parasysh të burgosurve, dhe kjo zgjat në vite, kjo është shumë lehtë mund të kalojë në termin e torturës. Sidomos kemi kushtet në paraburgim, të cilat edhe gjykata evropiane, po edhe kushtetuta jonë dhe legjislacioni penal i ka dhënë shumë rëndësi kushteve materiale. Për shkak se nëse ka vendosje të madhe në një qeli të burgut ose paraburgimit, nëse ka shumë të dënuar, hapësirë të ngushtë, mungesë ajrosje, kjo mund të çojë shumë lehtë në trajtim denigrues ose poshtrues për njeriu. Pasi jemi qenë njerëzor dhe vlerat i kemi adaptuar nga domethënë praktika ndërkombëtare dhe evropiane dhe duhet i respektojmë këto. Ç'a ndodh kur lajmërohen këto raste, qoftë tek ju, qoftë tek organet brenda një institucioni ose një qendre korrektuese, tek drejtoria, nuk e di kush janë personat, tek kush duhet të adresohet kjo çështje. Po kjo pyetje shumë e vend, pasi edhe ideja e tryezës është sot që këto raste të adresohen dhe të ndiqen. Edhe brenda një herë. Po, dhe të ndiqen nga hetuesia ose organet kompetente. Fillimisht drejtoria ose stafi përgjegjës i këtyre qendrave duhet të lajmërojë kur ka keq trajtim dhe ky keq trajtim domethënë është shoqëruar me lëndime të rënda trupore, duhet të njoftojë prokurorinë dhe prokuroria duhet të ndërmarrë veprimet sipas ligjit. Mirë po jo në çdo rast vetë drejtoria ose menaxhmentet e qendrave korrektuese i lajmërojnë këtë raste, ngrisin domethënë komisionet e brendshme të cilat nuk mund të jenë të pavarura dhe profesionale. Që janë pak shumë edhe formale apo? Formalitete më shumë dhe shpesh nuk gjenden fajtorë dhe mbyllet rasti. Ne domethënë avokojmë dhe luftojmë shumë që këto raste të ndiqen me efikasitet dhe me shpejtësi shumë të lartë nga prokuria ata të cilët janë të thirrur ta zbatojnë ligjin dhe përgjegjësit të dalin para drejtësisë. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të sigurojmë sundim të ligjit dhe respektim të drejtave të njerëzit për ata që janë privuar nga liria. Po në bazë të kontakteve që i keni edhe me të burgosurit, edhe me gardianët, edhe me zyrtarët e burgjeve, drejtorët, ç'a thonë ata, si arsyetojnë këtë dhunën që ndonjëherë ushtrohet tek të burgosurit? Po, nëse flasim për stafin korrektues, kryesisht ai bën punën e mirë. Punën e vet domethënë e kryen mirë, po stafi korrektues është në mungesë në gjithë shërbimin korrektues. Dhe për kuriozitet në shtatë publikut, mosha mesatare e tyre sillet rreth 52 vjeç. Që është shumë e lartë për shkak të përgatitjeve fizike dhe mendore që duhet të kenë sa më të larta, sidomos për shembull në burgun e sigurisë lartë. Këta stafi korrektues arsyetohen kryesisht me nevojën për ndonjë veprim të tillë, shpesh domethënë i mohojnë duke thënë se ata nuk e tregojnë të vërtetën. I ndjekin disa procedura dhe shpesh provojnë ta sanojnë situatën duke i qetësuar të dënuarit, duke aluduar në marrjen ose privimin nga ndonjë privilegj, mandej kjo për dënuarit është shumë rëndësi. Nëse humbin një privilegj, ata kanë humbur shumë. Po këta të burgosur që janë viktime një dhunimi të tillë, një dhunë të tillë të ushtruar kafshë tyre, a mund ta kërkojnë një palë të tretë azëm qoftë ju, qoftë dikën nga avokati i popullit, nga KMDL-ja, për t'u asharuar rastin edhe për qenë ju sa më real përballë asaj situate? Të dënuarit i kanë rrugët e hapura dhe janë disa mënyra ku mund të trajtojnë shqetësimet e tyre, në sistemin gjyqësor, domethënë, në prokurori, në polici, mandej organizatave monitoruese, është edhe inspektorati i Ministrisë së Drejtësisë, i kanë disa mënyra, mund të adresojnë përmes shkresave ose letrave me korrespondencë, domethënë. Mirë po, kur i vlerësojmë ankesat dhe mënyrën ose qasjen sa i ofrohet kjo qasje për të adresuar problemet jashtë, e shohim se nuk është gjithmonë shumë e lehtë për ta, për shkak se kjo mund t'ju hak mirët. Në rast se kemi të bëjmë me një rast të keq trajtimit, i burgosuri në shumë raste heziton, sepse ai aty do të qëndrojë dhe do të ankohet ndaj një gardiani ose oficeri korrektues, me cilin do të se ka takohet kontakte të përditshme. Kjo nuk është as pak e mirë dhe për ata, si e thash më herët, duhet të vendosin standarde të brendshme, mekanizma të qëndrueshëm, të konsoliduara dhe të besueshëm. Standardet që po besoj janë të shkruara diku në letër. Janë absolutisht të shkruara. Thjesht duhet të zbatohen. Ka nimëri aktivitete dhe projekte që i mbështesin këto. A kemi gardian që janë dënuar ose dikën nga stafi korrektues që është dënuar për atë që ka bërë një fajm, një vepër që nuk i takon? Realisht ka pasur vitin e kaluar disa suspendime, degradime,
ka pasur nga stafi mjekësor, mirë po duke krahasuar me fenomenin duhet bëhet gjithsesi më shumë. E thatë edhe më herët diçka që duhet të bëhet një punë me stafin korrektues edhe me gardianë me të gjithë ata që punojnë për këto qendra. Ç'a duhet të bëhet? Mjaftojnë trajnime për të thënë atyre, për të treguar se si duhet të sillen me të burgosurit, me të paraburgosurit? Jo, trajnimi mendoj është vetëm një anë e medaljes, si themi. Sistemi korrektues duhet të investojë më shumë në programet e rehabilitimit, programet e punës të cilat mungojnë në shërbimin korrektues, edhe të burgosurit ose të ofrohen të burgosurve. Të burgosurit. Në të kaluarën ka pasur në sistemet e vjetra, dhe kjo është për keqardhje, sot nuk kemi domethënë asnjë aktivitet pune për të burgosurit në burgun e sigurisë së lartë, ku janë rreth 140, dhe vetëm 2 orë aktiviteti kanë brenda ditës, domethënë. Pjesa tjetër çfarë bëjnë ata? Gjithë ditën rrinë, luajnë letra ose domino ose shohin televizorin dhe janë kryesisht të mbyllur domethënë. Ata kërkojnë të kenë aktivitete të tilla, ata kërkojnë bëjnë një punë? Absolutisht. Kërkesat për punë janë shumë të mëdha. Në Dubrav punon një numër relativisht i madh i të burgosurve, mirë po nuk janë punë të mirëfillta, janë punë për mirëmbajtje, në furra buke. Po nuk janë punë që dikur ka qenë, nuk e di edhe i kemi parë në për ato kronika, xhirimet që edhe mësojnë një zanat aty apo jo, gradualisht edhe ka trajnime, po mirë po nuk janë lidhura me punën edhe nuk i përgjigjen shumë tregut të punës, tregut të jashtëm të punës. Domethënë nuk mund të themi se ka punë të mirëfillta në sistemin korrektues. Edhe sot i keni të ftuar në këtë tryezë, në këtë konferencë palët apo jo, të përfshira në këtë çështje, edhe ç'a mendoni se mund të dalë si konkluz e tryezës? Po ne nga gjyqtarët edhe prokurorët, po ashtu edhe policët presim që vetë ministritë ose mekanizmat mbikëqyrës të mbështesin më shumë. Të mbështesin më shumë në punën e tyre. Në këtë kuptim, ne kemi pasur probleme me marrjen e konfirmimit nga shumë prokurorë për faktin se kanë shumë seanca dhe janë shumë të nxënë me punë. Kjo ndikon mandej në zgjatjen e gjykimeve, procedurat të gjata, në probleme tjera që lidhen me paraburgimin ato si i tham. Edhe ne presim, domethënë, kodi penal dhe kodi procedurës, domethënë gjithë legjislacioni penal është relativisht i avancuar, mirë po mungon implementimi ose zbatimi i tyre në praktik, vullneti politik për të përkrahur më shumë. Edhe domethënë edhe pavarësia në kuptimin e ushtrimit funksionit të tyre si ligjzbatues. Zotë Muriqi, falenderoj shumë që ishit në programin e mëngjesit. Urojmë që të zbatohen ose të merren përballë ato që po i thonë edhe ju këtu edhe si qendër apo jo, edhe në bazë të analizave, hulumtimeve që tash e sa kohë i keni bërë në këtë. Falenderoj shumë, ne jemi domethënë këmbëgorës dhe po vazhdojmë që të nxisim këto reforma në vazhdimsi. Falenderoj shumë. Shumë faleminderit të njerëzit të nderuar shikues, për mbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio programit të mëngjesit me muzikë për të rikthyer më pas e për ndjekur edhe material tjera dhe biseda tjera që i kemi për sot.